Tendrura besimtar, si që dini, ndodhi në muajn e Begat të muajt me vlut, muajt e cilën nini profeti Muhammed a.s. i cili erdhë si shpres për mbarë njërzimi. Allahu Gjeleshanuhu, neve nga përmend këtë pejgamber të lartë disa herë në Koran, kështu që ne si besimtar musliman, do t'i kushtojmë vëmendje të lartë dhe të veçantë jetës e profetit Muhammed a.s. këshillave të tij. Në këtë hutbë të kësaj xhumaje, do të flas mbi jetën e profetit Muhammed a.s. dhe këshillave të tij. Më shumë se kur, sot neve kemi nevojë për jetën dhe shembullin e profetit Muhammed a.s. Çfarë na mëson ky pejgamber, i cili është vula e pejgamberëve? Çfarë na mëson jeta e tij, punët e tij dhe këshilla e tij? Profeti Muhammed alayhi salam ishte njeriu më fisnik, të cilin Allahu xhaleshanuhu thot në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Vërtet ti o Muhammed je në shkallën më të lartë të moralit. Pranaj, Allahu Gjeleshanuhu, kur na përmend profetin Muhammed a.s. se ai është në shkallën më të lartë të moralit, edhe ne, nëse dëshirojmë të kemi moralin e lartë, të jemi njerëz fisnik, me virtytet e larta, le të ndjekim jetën e profetit Muhammed a.s. Një rast e kanë dytë Aishën radiallahu anha, se si ishte morali i profetit Muhammed a.s. Sa'd ibn Hishami, Aisha i thot, a nuk e lexon Kur'anin? A i thot, po, pa dyshim. Atëherë na morali i profetit Muhammed a.s. është Kur'ani. Sigurisht, me Kur'anin e mandushëm, profeti Muhammed a.s. mori mësimet dhe virtytet e larta që Allahu dëshiron të kenë robët e tij. Një ndër ato virtyte që profeti Muhammed a.s. mbartë si njëri edhe si i tërguj Allahu të është pa dyshim ibadeti, adhurimi ndaj Allahu Gjeleshanuhu. Me pas ai këshillonte, o zonte besimtarët që të jenë për atyre të cilët e dujnë Allahun, dujnë familjen, respektojnë prindrit. Pra në një rast, profeti Muhammed a.s. kur e pyti një sahab, oj të gujë Allahut, me të rëgoni pun që fshin gjunahet, profeti Muhammed a.s. e pyeti, i ke prindrit gjallë, a i tha po, atëhen e kujdesu për të. Në këte, kuptojmë që ato të cilët kujdesen për prindrit, Allahu Gjeleshanuhu ja falë gjinahet. Në një hadith tjetër thotë, gjenneti është nën këmbët e nënës. Po ashtu profeti Muhammed a.s. të rëgohet sa i ishte ndër njërzit me bujarë, që ndimon të njërzit. Një rast, një sahab, i cilë e do të profeti Muhammed a.s. i dhoroj ati një palroba të reja. Në krahun tjetër, si duket një sahab tjetër ishte në veçar. Dhe kur shikoi se profeti alayhis salam mori këto palë rroba të reja, i tha: "O i dëguar Allahut, sa rroba të reja, sa rroba të bukura janë këto." Kam mjaftuar i kjo fjali që profeti Muhammed alayhis salam ashtu siç e mori këtë dhuratë, këto rroba të reja, t'i adhuroi këtij sahabi. Madje në një hadith profeti Muhammed alayhis salam me qëllimin e nxitjes së besimtarve në bujari dhe në sadaka, tha, unë tha, jam thjesht, tha, sebebi i një shpërndarje sepse dhurusi është Allahu Gjeleshanuhu. Po ashtu profeti Muhammed a.s. në përmjet punëve të ti këshillave, në të regon dhe në të rehek dhe menin se ne çdo herë do të jemi të ndershëm. Në një hadith, profeti Muhammed a.s. thot, o besimtar, asë një herë mos ishni dorë nga dëshmëria,
sepse ajo të dërgon tek morali i mirë. Edhe morali i mirë të dërgon tek puna mirë dhe puna mirë të dërgon në xhennet. Po ashtu nga ana tjetër thotë o besimtar, largoheni nga gënjeshtra, sepse gënjeshtra të dërgon në punën e keqe dhe puna e keqe të dërgon në zjarrin e xhenemit. Kujdes veçan profeti Muhammed a.s. kishte ndaj shumë qështjeve. Një rast, madje profeti Muhammed a.s. tërgon të kujdes edhe sjellin ndaj kafshëve. Tërgohet se një rast profeti Muhammed a.s. hyn në kofshin e një ansari ku shikon një deve të lovën, të raskapitun, dhe ju afru duke ledhatu kur ajo filloi të nxjerr lëm. Më një herë profeti Muhammed selam pyeti: "E kujt është kjo deve?" "E kujt është kjo deve?" U përgjigj ensari, tha: "Është e imi, o i dërguar i Allahut." Profeti Muhammed alayhis salam i tha: "A nuk ke frikë nga Allahu që nuk respekton të drejtat e kafshëve? Ajo mua anku për ty. Se ti e lodh atë shumë, e mundon atë shumë, e në anën tjetër nuk e ngop në ushqim. Pranaj, mos e përsërit më këtë veprim." Po ashtu profeti Muhammed a.s. i ka kushtu vëmendjet veçantë edhe respektimin të drejtave të grave. Në një hadith profeti Muhammed a.s. ka thënë: "O njerëz, respektoni të drejtat e grave, silluni mirë me të dhe me dashuri." Po ashtu, si që dini, profeti Muhammed a.s. ka punu shumë për të hedhë tutje zakonet të cilat dëmtonin të drejtën njeriut, dëmtonin familjen dhe qetësinë qytetare. E këtu bëhet fjalë për gjakmarrjen. Kur ka fol profeti Muhammed a.s. për gjakmarrjen, ja drejtu të pranishëmve duke thënë: "O njerëz, nuk ka më gjakmarrje dhe asë gjakmarje të më pashme. Kjo u hoq duke filluar nga kushëriri im." Po ashtu, si që dini, bota tashma në disa pika është shumë e trazuar, ku njerës të cilët nuk kanë lidhje me islamin, bëjnë akte shnjërzore, dhejn edhe vrasje, duke tentu për t'ja vesh islamit, por muslimanët janë të qetë në këtë çështje, sepse islami jetën e ka shpallë të shenjtë. Në një hadith profeti Muhammed a.s. pikërisht të hutbja e lamtumirës, i është drejtuar njerëzve: "O njerëz, jeta, pasuria, nderi janë të shenjta. Cenimi i tyre është i ndaluar." Për të mbyllë, po sjell një ajet kuranor të Allahu Xhaleshanuhu, ku Allahu Xhaleshanuhu në surën Ash-Shura ajeti 40 thotë: "Dëshkimi i të keqës bëhet me të njëjtën të keqe, pa kaluar masën. Kush fal dhe bën pajtim, shpërblimi i tij është tek Allahu. Vërtet, Allahu Xhaleshanuhu nuk i don zullumqarët." Pra Allahu i madhruar në Kur'an e shëndet Bekat thot: "Qartasi, se nëse dikush të bën një të keqe, ti ktheje më të keqe se të ka bën. Por pa kalu atë. Por Allahu Xhaleshanuhu nxit për pajtim. Nxit që njeriu me kry dashurin dhe njëri tjetrit, me kënd të dashur dhe njëri tjetrit, sepse ai i cili falë pajtohet, shpërblimin do e ketë të Allahu Xhaleshanuhu, sepse ai që bën keq, për më tepër ai që vret, Allahu Xhaleshanuhu nuk e dënon. Allahu Xhaleshanuhu nuk i falë zullumqarët. Walhamdulillahi Rabbil Alamin."